Deri sa këta djenë mosha prajera të rritër ditëm Rrinë në kapit të rrim Por as pak nuk mendojnë për ardhë më rrim Por si me pi viski ose bir Vëzisi në faro me o me shumë shpici Do të bëjnë kulera shoshri Registrojnë fakultete me njohë të si I hupin rastin aty në të cidit ka shumë dituri O kjo është, është knajtësi Por as pak nuk ka të pil E ku ju qonë kjo aventur Drejt me kokë Me kokë në mund Moto e tyre është kerri shumë i shpejt Për të vozit 220 Ndërojnë të bëhenë si James Dean Vozisi shpejt dhe të vdesit të rrit Vozisi në faro me o me shumë shpejci Dojnë të bëhenë kulera shoshri Registrojnë fakultet me njohë të si Jupin rastin aty në të cidit ka shumë diturir O kjo është knajtësi Por as pak nuk ka të pi E ku ju qonë kjo aventur Drejt me kokë në mund Ishtë të nderuar e filluam kështu bukur me Xhanerin dhe me një këngë të bukur të TNT-s Këngë që i kam bjetuar kohës që 20 vjetë e më shumë. Ndërsa, unë gjendem këtu me disa dhurata të librariz Dugagjini. Thojnë, kur dënë që i fëmit me të lonë rahat, adin me bu muha bet, ja jep, ja ka i liber, ja ka i iPad. Mas ja i peda s'kina mundësi, Neve na e ka mundësu libraria Dugagjini që të japim shumë libra interesant për tre mysafirët e vegjel që i kemi sot në studio e që ka nardhë me nonën e me babën. Edhe unë po shkoj këndej se këta mysafirët e vegjel janë djeli, është Nisa dhe është Lea. Lea e kjenjë enciklopedi për fëmi nga A dhe Zh. Deri në zhë, ndërsa mysafirët e mi sot janë Donat dhe Rudina Qosja. Është Donatin e njihni, është njëri nga aktorët më të mirë shqiptar, jo vetëm kosovar, po shqiptar, të i cili është edhe i shpërblyer me çmime fantastike. Kime marrë me veti, zemër? A kimi thonë gjyshes me ti lexu do pralla? Po pra! Edhe ta përmendim që para një kohe mori edhe çmimin për rolin kryesor, për rolin kryesor mashkull në festivalin ndërkombëtar të filmit DEA në Tiranë. Edhe... Lodhë paka. Fola bre shumë. Fola bre shumë. Plus në anën e majtë, praktikisht dora djavë, dora e majtë dhe krahu i fuqishëm i Donatit është Rudina e shoqja, e cila është shefe e pasticerisë, e edukuar si në Greqi, si në Francë, si në New York, për punën që e bënë. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë sot me ardhë, ndërsa prej këtu, prej këti këndi, do të dëshiroja një mpuq dhe një përqafim shumë të ngrohtë. T'ja dërgoj babës së Donatit, regjisorit tonë të mirënjohur të famshëm, Isa Qosës, dhe krahut të ti të fort, zonjës Hamide. Më poqë prej këtu, ndërsa... Kuku, shumë po lapet... Ndërsa unë jam shumë e gëzuar që të të pesti ti kemi këtu, sidomos djelin, se djelin sune zen. Herë është në lindje, herë në përëndim, herë... E vërtet. Djeli, ku ki ardhë? Me bo foto. Ku ki ardhë? Me bo foto? Me bo foto ki ardhë. A kina me shku të që anatët e macat?
Të maca, të bre të maca! Ku rrën maca, të regoj? Të shpia e kujtë rrën maca? Të shpia gjerit. Të shpia gjerit. E kemi një macë të përbashkët une djeli, herë don djeli, herë du une, po ajo s'na don asë njenin, ajo vesh qka mundet me përpitu. E filluam kështu, miqtë ndëruar dhe sot, Rudina do t'na përgatis një ëmbëlsir me fruta, me dredza, sa përshë aty, edhe me ca gjëra. Mirë po, ajo të cilën e kemi të regullt është ceka, ndjekim recetën e cekës. Baklave shpejt me vishnje. Mbushja zakonisht për baklava është me ara, grimcuara ose të bluara. Me fastëk, mirë po, ka raste kur mbushët edhe me krem. Por, unë shpesher e mbush me vishnje, sepse ashtu e pëlqejnë antarë të familjes ose dikush nga nipat. Prandaj, unë sot do të mbush me vishnje. Për baklava të shpejt, nevojitën 3 të verdha të vezë, dhe 2 vez të pljota. Vezët rrahen pak sa të bashkohen e barda dhe e verda vez. Shtohet 200 ml qumësht. Po aq vaj. E tash shtohet mjeli. Për këtë mas, zakonisht duhet 600 deri 700 gram miel, 600-650 gram, varësisht nga masia e vezëve. Këtu është një pluhur paste, një pluhur për fryrje. Mirë po, kështu gradualisht i hidhet mieli. I përzier me këtë pluhur, sepse në qovë se brumi bëhet shumë i trash, i fort, atëherë dhe petët hollohen ma fështirë. Sidomos ka fundi, hidhet mjeli të aman kështu në njërë të kontroluar, në njërë që mos bëhet shumë i trash, i fort brumi. Dhe tash vendoset në tavolinë të përmilur që të ngjeshet pak në mënyrë që mos t'i dalë yndyra sipër. Kjo është brumi i butë i baklavas. Qose baklavaja bëhet me petë shtrira, atëherë unë këtë brumë e ndaj në 50 kuleq. Për ndryshe, me që unë dua që këto tim shtjel, atëherë mua më nevojitën vetëm 20 kuleq. Prandaj, këtë brumë unë fillimisht e ndaj në 4 pjesë, pastaj si cilën pjesë nga 10 kuleq. Këj brumë mirë është të mbudohet deri sa të bëhen 2 ra. Kulesht pra formohen form topi, top thash, duke i ngjesh edhe njëherë në miel. Në mënyrë që mos të kanë në dyrë, kështu kur t'i fus në një shestë. Ta kulesht thash. Të në një shiste. Ta një hollohet gjitho kuleq sa një pjate vogël e ëmbëlsirës. Duke i qitë sigurisht edhe një shiste, sepse një shistja ndikon që kuleqi më mirë të hapet. Gjitho kuleq
i hivët një sheste dhe 5 kudeq duhet të vendose njeni mbi tjetër. E tash kudeqët hapen, petët. Hapen petët, sa në të hola, aq më mirë. Tash kjo hapet. E tash fillon me hollusën e hol, të vend të hollohet. Hivët një lukë gjallë dhe bështilet kështu nga të dy anët që të thithet dëngu të cilin mund të lëshojnë vishnjët sepse këto janë të ngrira ma dhe unë i kam kullu. Hivët një lukë ara, ara të bluara dhe pastaj vishnjat. Vishnjat, të shto? Në shirit. Kjo pjesë vendosët këtu, në mënyrë që kjo zbrasti të mënë të plotësohet. Gjithashtu e këndej dhe mbështillet në role. Duke i vendos këtë pjesën lartë kështu. Vendoset në tepsi dhe kështu vazhdohet tash edhe me këtë pjesën tjetër. E tash pritet në delima masish të dëshiruar. E tash qitet të ndyra për këtë tepsish për eti 10 kg gjallë. E shkrirë dhe e kulluar. Unë i bëra 7 role në mënyrë që mos të ngjeshen kështu shumë se kërkojnë atëherë kosë gjatje për të pjekë. Në qofë se janë këtë rrasë 7 role më shpejt piqa. Fura nëzëhet para prakisht në 170 grad e pastaj në 150 grad piqet afro 2 orë. Mirë po, kuptohet duhet kontrolu, që se ka nevoj ngritet pak temperatura ose ullet, mirë po nuk besoj që duhet ullet. Për shërbetin nevojitet 1 kg e gjysëm sheqer, 750 ml uj, gjysëm limoni pak shtrydhët dhe pritet në pjesë dhe i shtohet shërbetit dhe një sheqer vanilje. Nga qasti vlimit, shërbeti vlon edhe 7 minuta në zjarë të ullët. Pastaj largohet, i shtohet një filxhan i kafës, filxhan i vogël me ujë të ftoft. Në mënyrë që pastaj kështu të pengohet sheqerocja e baklavas.
bërë në shërbet, ajo pastaj mund të qëndrojë edhe 2 javë tepër dhe nuk shëqeroset. Baklava ufto pak, shërbeti valë, mirë po në fund I qitët uj I ftoft në mënyrë që mos të shëqeroset dhe përvlohet me shërbet valë. Kjo tani mirë është të mbulohet dhe të pijë shërbetit e pastaj të shërbetit. Dhe nëse ju e përgatitni baklavan me vishnje, juve I bëft mirë. Gatimi dy të jeti paparashikueshëm. Por me Veget, gjela jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% originale. Nuk jetohet me interes. Pusho pa interes. Ullu pa interes. Puno pa interes. Gatuaj pa interes. Jeto pa interes. Flej pa interes. Mobilosh shtëpin me 0% interes. Deri në 10.000 euro me mundësi pagese deri në 3 vjet. Ciao Berto. Ne prodhojmë lumturi pa interes. Nga duart e nanës vinë gjërat më të shishme. Ato kujdesen që të zgjedhin më të mirën për ju, sepse ato njohin më së miri shijen tuaj. Nga ato duar, gjithçka përgatitet me dashuri. Kujdesen që ti marri me vete gjërat e mira kado që shkojmë. Duart e nanës bëjnë bashk familjen. Plumshin duart nanë. Djath rrugove. Vlerësoni cilësinë dhe cilëtetin, atëherë zgjedh brendin japonez Sharp, I cili ofron përgatitje më të lehtë dhe gatime më të shpejta. Duke qenë në treg prej 100 viteve, Sharp ofron cilëtet të lartë të produkteve, teknologji unike dhe siguri që ofrohet gjatë gjithë përdorimit të produkteve. Pra, pajisjet e kuzhinës Sharp janë të orientuara drejt jetesës më komode. Sharp ofron laramani të produkteve si TV, frigorifer, lavatrice, furra dhe pllaka montuese si dhe aspirator. Emisioni Diçka Pozihet ka zgjedhur produktet Sharp në mënyrë që çdo gatim të shijojë në mënyrën më perfekte. Sharp mund të gjeni në të gjitha pikat e shitjes në Aztek. Çka do t'ju befasoj është oferta për këtë ngjere revolucionare. Delimano Multicooker apo të ngjerja shpëtimtare mund të jetë pjesë e kuzhinës suaj për vetëm 129.90 euro. Ose nëse jeni antari klubit 5 yje, ju e merrni atë 20 euro më lirë, vetëm 109.90 euro. A je bo pishman që kursimet e jetës I kështi në një banes ku s'punojnë dritat? Ku liftin e ki po duhet me jetë shkallve? Bërlogu I gojshis kundërman ton kohen e parking ki po s'ki siguri. S'ki nevoj me ndru banesën, ndroje mirë mbajtjen. Kujdes dhe regulimi apsirave të jashtme, kamerat të siguris, hyrje veç me akses, mirë mbajtje ashensorit, pastrimi koridoreve e gjelqërosje e mureve, ekspert, mirë mbajtje profesionale e banesave kolektive. Të jetosh çdo ditë me një mbiemër që friksonte një perandori të tërë. Të jetosh me historinë e një kombi me frymën e lirisë. Kjo jam unë.
pasardhë se një heroj. Rënjësisht i lidhur me imazhin e trimërisë e urtësisë tënde. Jetoj me një mbiemër që në supe mbante shpresë e ëndër për një popull të tërë. Atë shekujt nuk e zbehën emrin tënd. Sa e sa këngu kënduan që emri yt të jetoj. Pra, kush mund të thot që kujtimi për ty nuk jeton sot? Që për ty dolli nuk ngrem. Gjithmonë do të thonë që emri yt ka përcej fush e det. Dhe shpata yte qao malet në dysh. Stone Castle, histori në një shishe. A e dini se sardelet përmbajnë 2 herë më shumë proteina se djathi i njom? Ato kanë 2 herë më shumë vitamin D se vezët, pastaj 3 herë më shumë kalcium se qumshti. Vetëm peshk, krip dhe vaj, ku ka më të fortë se sardelet? Eva dhe Mirela sardelet. Shijo momentin me brendet RC. Natyrisht për të gatuar, si që din Rudi, duhet me pas përparse, urdhroni, zgjidhni, ose Rudi zgjedhja donatit. Donatit e ku që a i shkën? Po, pa. Faleminderit. Shumë bukur. Nejse, Bigjakove sosh për... Ska linje, i rrenë mirë, sosh dhe shkën. Po, i rrenë mirë në gjyra ku që. Qashtu, shumë bukur. Për ndryshe, donati kam i të një mu, kam, oh. Kim i po, ndih mu. Po shpresoj, po shpresoj, me shti thike në dhonë në diko. Trego, donat, a ke bo naj her, naj mund për me bo naj ambëlsin? Ambëlsin jo, veç që me i një mu shefit po, dhe me thonë... Atë një mund po? Po, i një mu i shefit, kryesisht që ka shefi nevoj. Mirë, ku shilon e në punë? Masina. Përgjigje shumë diplomatike. Kush ishtin? Elton Masin. E, atë krej kapak. Krej kapak. Si keni me pregadit? Sot kemi me pregadit Noelin, është një rollat. Noel. Noel e ka emnin. Përbët peta pejt bardet ves dhe grimcave qokoladës dhe pak sheqer. Ndërsa krema është e vanilës në kombinim me dritha. Shumë bukur. Çka bëhet mas pari? Mas pari e bëjmë pitën, të barë të vesi rahim me një pjesë sheqerit, edhe jashtojmë qokoladën e blume. Zakonisht donati ma blume qokoladën, ta shoko ma gati. Gati shme, po. Po, në pajtohë, ma. Pajtohë, në dojmë përnë. Po, qa to kemi me bo? Po, qa shpo tam. Hajde. I kemi matë të barë të vesë, i kemi dikon 6 barë të fesë. 6 barë dhe të fesë. Sa ka sheqer këtu? Sheqer i ka 200 gram. 200 gram. Po, na këtu kemi pak ma shumë, kështu që një pjesë për e lujmë. Edhe kjo duhet mu bo me mikser, dhe i të bot shkum e fortë. Po mikserat e të limanës janë të mirë, nështë anaj bojnë ma shpejt. Po, i bojnë ma shpejt, edhe sidomos kur është na i dore ma shkullit si për shembë. A pjallojmë, a? Po, pjallojmë. Unë e pra pjallin se kremën. Vetë keni më që ditë qysh ka me ardhë kjo. E për kremë, a që ka lëzaj? Po. I kemi... Jo, li. A që ka lidhe nale. I kemi gjys litre qomsht, 100 gram një sheste. Dhe ka nalën për le ta spjegon, po? Gjys litre qomsht, po? 100 gram një sheste, 100 gram sheqer, edhe i kena 10 të kusht e ves. 10 kusht e ves. Po. I të bojmë bashk. Po. Si të vlon qumshti, unë e përdori vanilën past, po mund do të mu përdori edhe krim vanile, po shia është ma e fortë dhe ekstrati vanilës është ma e fortë në past. Si zakonisht, po. E qesim edhe e zim, si kremat në shpe që kanë bo për para, nona tona, kështu që është të thjesht. Si këty në herit. Si këty në herit. Si këty në herit.
Ti mundesh pak me, a mundet ajo me najt pak pa e boti? Po. Që ti mu marrë me këto? Po. Se unë e kom punë me donatin? Unë edhe këto e po edhe këto. Dy duri kam. A dim për çka, se po dojna me na dal e lumë të në torta. Vërtet, edhe unë kësha pasë. Ndërsa është koha që donatin të tërhekim te këndi i pytjeve. Këtë radhë, pytjet për donatin i ka shkruar Neki Emra. Një përqafim për Nekion edhe ti ka qitë baja gibi berë. E tashu në të shape përqafaj Nekion a ju se në të shohin që ka bu me ato pytje. Hala, ti kish qitë pak biber, dërënda që me ditë hajtë donat. Kjo është fletoria, ku zakonisht të gjithë mësafirët i shkruajnë pytjet pastaj për mësafirin e radhës. Ne kur nuk i tregoj mësafirit kush do të vi, se masa ne i hezitojnë me shkru në esen. Apo kuptan? Po. Kështu që ti as lidhje s'ki kush ka me ardhë. Veç ku me pytë. Veç ki me shtru pytje. Por, kjo shkon pasi që të përgjigjesh ti në pytje të cilat i ka pregadit në kjo edhe si këngëtari që është. Me njëherë, pytja e parë është cila është kënga që të pëlqen më së shumti? Hë. Po tash këtu. Tha, veç ka 2-3 fjalë di këtë këngë, be tha unë s'di me këtu. Po, e vërtet. Se ka po, asnjë këngë, domethënë deri në fund nuk e di. Po kënga që tash së fundi që po më pëlqen është çfarë ta më? Riding on Riding on my horse, diçka është. Riding on the storm. Riding on the storm është, po. Oh, bre, e kom harru edhe në... Po, e di cila, është shumë e bukur. Po, tash është një par hiti i mirë, po më pëlqen. Po, që ja, përshë asë, prapë se di tekstin. Garant muzikën ta për zgjedhë. Po, DJ është... DJ, normal. Kështu që se di, isha i sakt, po... E gjejmë na, e gjejmë. Cili është qyteti që të ka lënë për shtypje më së shumti në jetë? Po, kisha me thonë Gjeneva, pse edhe kom lidhje kështu emocionale, kom jetu një 2 vjetë atje, kër kom qenë i ri, e du Gjenevën shumë. Po, qka ke ba në Gjenevë për 2 vjetë? Kom qenë në studime atëhere, kur shkollat janë mshelë këtu, Bavim ka qunë në studiu jashtë, po faktikisht ka qenë shkollë mesme atëherë. Mm-hmm. Kom qenë shkollë të mesme, një vjetë, edhe mas një më këthy për i mërzisë. Je mërzit për nonën. Je mërzit për nonën, për babën edhe më këthy këtu. Pati e ka dashtë ashtu, tash kësha qenë, është anaj mjek. Dhe qështu diçka kom pasë që. Ishë qërë që si e nalë. E, qështu. Kone kisha pytu nësot këto? Kur kon? E, qështu. Në kiju në shta. Kone kisha pasë unë e ko ishit mirë? E, atë... Po, së stijet, ajo është familja e qosë. E, i so qosë, so i zemër. Ti kush e di, kush ishe konë? Kush e di? Ishe shku në Gjenevë, se di që është fatit. A dim që është i punar po, pati. Kur si djetë. Cili tekst i këngës të ka ba me qesh më shumë ti deri sot? Citoj e të lutem pak. Është një këngë që e kom pas në dëgju diçka me Facebook. Me Facebook, që shka qenë ajo dishë. Po shumë fanë jo këmë. Dhe me thonë se s'kom një miknu rrjeteve sociale. Sociale. Po edhe ka mundësi, ta është gjithë shkallë. A ta që jesim edhe një Instagram. Me trullushëm na i ban. A, që shtu diqka? Diqka. Okay. Pa e bu like, nuk e len... Në bo, që ashtu di... Opa, me njerë pytja 4. Qka me ndonë për skenat erotike në film? Tu ti e ka ditë që ka me ordonati e se ka ditë. Është çështje e komplikume kjo pak kështu. Mendoj që nëse skenat i përshtaten filmit edhe janë në kuadër të skenarit e të asaj që e thot filmi nuk shon ndonjë problem në to. Po gjithsesi për neve aktorëve janë pak shqetësuese kanë kur janë të pranishme, se gjithmonë kemi pak hezitime, pak nuk e dim saksisht se çka kam u bë, kështu që edhe ajo mra pa veshit, ku qa thoi po, malku.
Kemi pas kësi diskutime edhe me Rudinën, që po kesh ati. Shumë më përqenë mu. Mirë, në kjo nuk e ka ditë që Donati është sot këtu. Unë e vesh po e shtenjë. A kishe lujt, a kishe marrë rol ku ka skena erotike? Po, unë e kësha cilësu skenarin si mas pari, si projekt, edhe e kësha vlerësu projektin në tansi. Ato skenat që janë në tonë nuk besaj që i kësha marrë parasysh në raport me projektin. Dhe me thonë, nëse projekti si mas meje kishte me qenë i mirë, edhe i pranushëm, nuk e kësha pasi penges ato skena. Okej, okay, shumë bukur. Sa yje prej skenave erotike te flamuri amerikan? Sa yje i ka flamuri amerikan? 48 më duke këtë i ka. Ose 52, shtu diçka. Sa shtete i ka? Po dhe sa shtete i ka, qatë flamuri ako, tash pa. Edhe ata... 52. Po pishtojnë edhe ata ato shtete. Qysh se pishtojnë edhe një, neve! Mi po 53, shumë mirë i shkon, a i shkon për mirë? Po, valla, me në marë që atë ndjep tyne mas mirë. Po, që ashtë, ndjep tyne. Kur e keni pas takimin e parë me partneren? Kur je taku për herë të parë me Rudin? Për herë të parë, jemi taku në Mërin. E jemi pa dhe ma herët, po kështu, kur kemi fillu mu pëlqy, jemi pa në lokalin tema të herë, edhe... Masë i ka vazhdu. Më bëjke asë nësë klasika ato. Po? I ku më bo do nësë kafe. Sa herë vishani me porosit gjithë donati, shkeke, që donati ta ka bo? A, me qef, a? Po, kështu, kjo ka qenë... Ja ke silë, thonjë. Po, ja ku më silë, ka pak, me nësë kafe ja ku më silë. Shkumë, ja ku më boke. Neke. A ju kujtohet puthja e parë, masi që ja ki silë, do me thonë, kur ka ardhë që kjo puthja e parë? Po, na kujtohet, saksisht, e kemi moment emocionali, kemi... kemi qenë masatë në Nescafeve. Rastësisht jemi po, ose rastësisht, ose pak e kemi në rrëqë, se Rudina ka qenë ende me familje atërë. Me familjen e vetë, e kemi qenë 0-100. Po, edhe ti me familje, kemi... ajo me familje? Po, edhe mas ne kemi dalë natën pa familje. Edhe, pasaj? Edhe e kemi realizu puthin e parë. Ku ashtu? Ke... Mrapa kalos, para kalos, në deti, ku? Po, kemi qenë diku... Kemi qenë... Kam pas donati ditë lindjen edhe kemi pas dalë. Po. Në darkë edhe... Kun pa qu mu të hoteli, në kërë, gjeri, në kërë. Dhe me thonë, e kjeri u koni parë ku më plashtë madhe, të bojë ma... ma romantike. Dhe piri! Nërpisha. Nërpisha! Ani dhe shumë mirë, me erën e pishave. Po, të me ma... Unë të jeshtë nërshme, ka që. Që ashtu. E, dhe po mbjen mirë që i 0-100, se dhe unë e 0-100 e kom pas putjen e parë. Kështu që... Shumë. Qyteti i... Ma i bukur bregdetari joni më duke. E vërtet, do me thonë shkohet në deti, ku da, edhe shkohet në lëqenë mas nejë. Qashtu, e ki po, se nuk e bën e sot që i shku në deti, dikot pa shku në lëqenë. Jo, pa shku në lëqenë zbarë. Heq. Mirë, cila ka qenë loja më interesante që e ke bërë si fëmi? Në kemi pas me vlohën tem do ke rrët voglë. Me Lorikun. Me Lorikun. Një mpuqë Lorikut. Po, edhe ato të perdeve, ato të plastikat që rrinë nalë, do me thonë që kapën perdet kështu për para. Po, garnishlë. Garnishlë, në të avant që i ka. Ato na e hekshim, edhe shvizeshim si pist. Të kereve. Të kereve, e komplet perden e hekshim për i venit, do me thonë, edhe e qërqim atë pistën e ka qenë e gjata, jo, garnishla. Edhe me ato e lëshëshim kerët kështu, edhe kemi pas një pushk ajerore, edhe mas ne aj tjetëri u vendësken atonën, edhe kush për mundet kerën me rukën, levizje, kështu. E mirë, e zonja Hamide, nana që a thoi ke kore sheke garnishla, a se gjejke a garnishla? Jo, kryesisht garnishla të kanë qenë mas ne të vendosën, në vend vetin. Jo. Okej. Qëka të pëlqenë mësë shumë ti të gjinia e kundërt? Që jënë e kundërt?
Po të gjinia e njëjtë? Të gjinia e njëjtë, nuk e di. Nuk e di se s'po di si shumë përgjigjen këtë pyetje. Nështëta nuk e kumë këshyrë kur gjinitë, që kam pëlqen ma shumë të tjertë, apo jo. Nuk e di. Nuk jemi sigurt, po. Ku i shpenzon parat më së shumti? Po, për para, e kemi shpenzun edhe tash, në pushime, tisha. Kena qef, që edhe investojmë ka pak. Po, tash edhe shkollat kanë fillu me hunger budgetin. Po, bajake. Shkollat e fëmijëve, do me po, thonë, se si. Duhet investu në fëmijët. Shumë bukur. Si qetësohesh kur bëhesh shumë nervoz? Ujë më pëlqen shumë, edhe nështa qëtësin më të madhe e gjenë në kadë. Aty kom qef mu, kur kom qef me u qëtësu ose me i hek gjitha mendimet pe i kokës, kryesisht e bëj në vaskë, kështu. Në vaskë? Po, sarin. Në nxitë, një orë e gjysë. Po, deri që ka shumë probleme, pas ne, deri qëtësona. Nëse i gjen 5.000 euro, për në kulet ndodhet edhe letër njoftimi i pronarit, i kishe marë ose e kishe kontaktu atë për mja këthy? Ja, Allah, ja kësha këthy, se s'ka kuptim. Gjenabre 5.000 euro, po. Kush e diqysh i ka fitu, i shkret, i ka shit na i kerd, po, vjetra, diqka... Gjëse si, po. Po, edhe mas ne, adhe në ku me ditë kush qëllën e si dijet, del ma shumë se 5.000 euro. Po, qashtu. Edhe diqysh është... Adhe në... Me bu mi marë, është bajegi se kërë, se kur tujat nuk bohën, të jo. Kur tujat. Nëse të jipet mundësi të udhëtosh në hënë, a kishe shku? Gjësësi, do me thonë, Niki të përgëzaj për pytjet. Po, gjësësi. Qka me... kishe prit atje me pa? Po, qa jo perspektivë, besaj prej diku ku njerëzit nuk janë, kishte me qene mjaftushme për mu, do me thonë, veç me pa tokën një herë, kështu prej si jashti, që me u do... A i kështë qit flamurin atë tak, Kosova, erdha? Valla, e kështë qit një flamur të shpis teme, me mujtë atë, me emën temin, se... Po. A që më qënë Kosova, se besoj i fort, atë në nështë po. Edhe e kështë qit flamurin. Po. Donati o konë këty. Donati o konë këtu, po qashtu po. E kësha shkru në rërë. Në rërë. Po. Cila ti konsideron? Qa ki me bo bleti? Qa ki me bo? Sa qa po bëm për drek. A, për drek. Zemro. Ka sa është ora dhe qa po bëm për drek. A mune mi nga me ndërpreqi tu, po. Unë nga vazhdojmë ti po. Më zikëqyrë këto, se unë e kom okay. Pun me djelin momentalisht, vetëm një minutë. Djeli, a je unë tu, zemër? Po. A përdo në diqka ambël me hongër? Mami. Ani, që mami ta jetë? Që mami a jetë edhe nisës, edhe ty. Ka një. Po ti një. Që edhe nisës, që edhe leas. Hajde nisa mere. Hajde nisa rush. Hajde mere edhe për lejen. Që kom rena. Valla, qyre, ka keks, ka qokoladë. Ka gjithë shka, edhe i ka 8 vitamina mrena. Nëjse ty së t'interesojnë vitamina, ty t'interesojnë që është amël e milë, që edhe lukët. Shkolla tjetë ashtë e njësa. Po do në qitu bre me hongër, që ty edhe një linolada, qyre sa e mirë. Që kjo është e amël, kjo është krejtë cokolat. Që? Falemi, që dush me thonë? A dush me thonë, falemi ndërët. S'ka nevoj. A e mirë? Sot s'ka nevoj. Sot pja falim, a? Pja falim. A e mirë? Po normal. Tash vazhdojmë na me donatin. Nisa. Edhe... A ja nisëm i shkru pytje da? Hajde, tash vojmë dhe cila pytje kemi ngell. Po, Hana, okej. Okay. Cila ti konsideron arritjet e më të mëdha në jetën personale? Po, gjithsesi, arritja më e madhe është familja. To, nështa, e thot se cili prej nesh, dhe është arritja më e madhe njëtë, që se cili të kemi një familje, fëmi të shnosh. Po, preja, masa saj, gjithë shka
bëjnë profesion kënaq, kështu që secili rol apo secila pjesëmarrje jam janë për projektet që i kam, kishte më qenë një kënaqësi e veçantë për mua secën herë. Shumë bukur. A bën Rudi mi mshel vesht pak se që tu është një pytje ku ne ke. Në ke. Shumë biber. Biber djekës të kiqit. Hajde në. Sa të dashur a i ke pas të i risët? A da të një rolle se s'më ka kalzu asë njëherë? Në ke do të tash atin me kështu me. Në ke tira, po merë vesh. A i në regullë. Pra në otë si përgjigje. Dull dhe i të tri tjera cpi, tjera cpi për në sopë. Po, e kom këtë dorë në poshtë. Edhe kjo ato një. Zdi, se këqyra se këqyra me qyra. E këqyra me kina nej. Edhe ti dush me po emisionin. Okej, cili është emri më qesharak që ke dëgjuar deri sot? Ka shumë emra, sidomos në Malzi, atje prej ka është babin Vuthaj, i kanë do emra Čuk, po më duke të kom një të thonë isë një ere, Čuk. Čuk, një qka që shto, e kjo më ka do pak se. Okej. Ja di edhe mbi emnin, po... Spo e poj, përmeni. Spo e përmeni. Nëse ke mundësi me udhëtu në kohë, në cilin vit kishe pas dëshirë me shku, me pasi ka qenë dhe pse? Me shku në kohë, mrapa do me thonë në shpytja. Po nashta... Pala den kohë të faraonit isha këthy. Për shumë arsye, se ka shumë misteri të asaj kohë, edhe kisha pas qef me pa që shkanë. Funksionu njerëzit atërë. Edhe që qënë maru që ato piramida. Po, që qënë maru piramidat, edhe me vërtetua vërtet, kanë pas elektricitet ata atëherë, apo jo? Po, diçka kanë ditë ata. Po, kanë... Me yje, me... Po, bajak i kanë ditë ata. Kanë pas do matje, po. A kështë pas qëf me qenë faraon, apo ajo klasa punëtore, nësë klasë ka qenë, po... Nëse veç muj me zgjellë që aty të faraoni, do me thonë... Po, do të 3-4 gjarpë në mi majtë këmina, se... Se dhuj valoj sklav me konë pak si fështirë. Fështirë. A të ka ndodhë ndo njëherë të dehesh aqë shumë sa të nesër me në mos me pas i dehe se qëfar ke bërë? Jo. Jo. Jo qaqë, jo. Jo qaqë, veç pak. Ma pak. Cile është mosha ideale për të martuar si pas teje? Sa vje që e martu te? 30. 30. Cile është mosha ideale që me në në te? 25-30. 25-30. Pse? Pse po menoj që në atë kohë njëri pjekët edhe i kalon gjanët cilat në rini nështë ka nevoj me i kalu. Edhe është kohë të aman për me kryu familje, sepse edhe fmit mujnë me qenë mas nej rritën shpejt edhe të bohen shok edhe kështu që një farë kohë ideali, kësha me thonë është e. E, tash. Edhe që të pytje spithojmë Rudit heq me ngu. Nëse kjo është pytja e fundit e në kjot, falënderës në ke, na keni një mund. Na keni mund, në ke që mos me vazhdu. Nëse të jepet mundësia me martu ndo një yllë botëror, me kë ishe martu? Visari, Visar Peja e pat Monika Beluqe, dha, desë për to. Po se di, nështa nuk më ka shku mendja me menu shumë, të e pasë. Grunë teme, po yllin tem, edhe këta ylla tjerë, e dyqysh e gjenë vetë njërën në pozit ideale, edhe që me vetë atë yllin, a kesh pas qef me mu martu, se falajnë në shtirë. Po kështu, cili yll botërorët pëlqenë? E shto vani pëtjene? Prej femnave, po. Ka shumë, po nështa i klasifikoj ma shumë edhe me loj, Nicole Kidman më pëlqen, po më pëlqen pëse
gjatë viteve me projektet, me lojt që ka pasëm, ka edu kështu si aktore shumë. Shumë po jo, si shumë martu me ta. Ja. Nuk pët dojka. Nikol, falve, s'pët dojka. Këtu përfundojnë pytjet e Neki Emrës dhe përgjigjet e Donat Qoses, ndërsa këtu duhet të filloj këshilla e Olës. Përshëndetje shikues të nderuar. Sot do t'ju tregoj një këshill e cila dalon nga ajo nga këshillat për pemë dhe perime, por është një këshill shumë praktike për kuzhinë. Kjo këshill është se si të mbroni që nga mbeturinat e cilat i mbani në kuzhinë të dini erën e pakançme të mbeturinave dhe të mbroni nga bakterjet e cilat i përmban ajo. Sigurisht që nuk është mirë dhe nuk është kulturë që mbeturinat tona t'i lojmë në koridore për arsye se mund t'i pengojnë të tjerëve, sidomos në këto ditë e verës, po edhe mos është ditë e verës është një sjellje shumë e pakançme dhe jo e mirë. Prandaj, për t'i pas e që ka duhet pa tjetër t'i kemi beturinat në vendin aty ku i lojmë në shtëpin apo banesën tonë, atër unë e sot do t'ju të regoj një këshill se si të largoni ose të mbroni nga era e pakançme e beturinave dhe mos t'ju pengojnë në shtëpin e juaj. E ajo bëhet në këtë njërë. Në kofën të cilën e kini për mbeturinë ose në kutin e mbeturinave, së pare poshtë e veni 2-3 shtresa të gazetes, gazetes ditore apo atyre të reklamave, duhet i runi dhe mos i hudhni dhe mund t'i përdorni në këtë mënyrë. Pra ndaj, e veni 2-3 shtresa në fund të kofës, pastaj 2-3 grusht sot të bukës, i shpërndani, dhe pastaj e veni qesën e mbeturinave. Dhe kështu, këtë, do më thonë, këto letra edhe këto, mund të apërdoni dikun 3-4 ditë ose një javë, varet sa keni mbeturino dhe sa antarë të familjës jeni. Pra ndaj, është një mënyrë shumë efikase, të cilën e përdorin shumica njerëzve të cilët nuk kanë probleme, do më thonë të është një këshillë e cila është shumë e mirë dhe shumë praktike dhe nuk kushton shumë. Pra ndaj, gazetat ditore dhe gazetat e reklamave, mos i hudhni, përdorni për të ndaluar arome në pakënshme të beturinave në shtëpin të uaj. Deri në misionin e arshëm, unë ju përshëndes duke i ruar gjithë të mira. Gatimi ditë jetë i paparashikueshëm. Por me Vegeta, gjela jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% origjinale. Nga duart e nanës vinë gjërat më të shishme. Ato kujdesen që të zgjedhin më të miren për ju, sepse ato njohin më smiri shijen tuaj. Nga ato duar, gjithçka përgatitet me dashuri. Kujdesen që ti marri me vete gjërat e mira ka do që shkojnë. Duart e nanës bëjnë bashk familjen. Plumshin duart nanë. Djath rrugove. Buongiorno, mio figlio. Buongiorno. Buongiorno, ragazzi. Un espresso, per favore. Se uscito italiano? Perché io dormo in Magniflex. Magniflex, dyshek italian që siguron në mbar botën më shumë se 1 miliard njerëzve gjumë të qetë. Me materiale natyrore si mëndafsh, kashmir, mëndafsh saten dhe fije liri.
Ciao! Magniflex, brandi vërtet italian. Vlerësoni cilësinë dhe cilëtetin, atëherë zgjedh brendin japonez Sharp, i cili ofron përgatitje më të lehtë dhe gatime më të shpejta. Duke qenë në treg prej 100 viteve, Sharp ofron cilëtet të lartë të produkteve, teknologji unike dhe siguri që ofrohet gjatë gjithë përdorimit të produkteve. Pra, pajisjet e kuzhinës Sharp janë të orientuara drejt jetesës më komode. Sharp ofron laramani të produkteve si TV, frigorifer, lavatrice, furra dhe pllaka montuese, si dhe aspirator. Emisioni Diçka Po Zihet ka zgjedhur produktet Sharp në mënyrë që çdo gatim të shijojë në mënyrën më perfekte. Sharp mund të gjeni në të gjitha pikat e shitjes në Aztek. Çka do t'ju befasoj është oferta për këtë ngjere revolucionare. Delimano Multicooker apo të ngjerja shpëtimtare mund të jetë pjesë e kuzhinës suaj për vetëm 129.90 euro. Ose nëse jeni antari klubit 5 yje, ju e merrni atë 20 euro më lirë, vetëm 109.90 euro. A je bo pishman që kursimet e jetës i kështi në një banesë ku s'punojnë dritat? Ku liftin e ki po duhet me të shkallëve? Bërlogu i kojshis kundërman tonë kohën, e parking ki po s'ki siguri. S'ki nevoj me ndru banesën, ndroje mirë mbajtjen. Kujdes dhe regulimi apsirave të jashtme, kamerat të siguris, pyrje veç me akses, mirë mbajtje ashensorit, pastrimi koridoreve e gjelqërosje e mureve, ekspert, mirë mbajtje profesionale e banesave kolektive. Të jetosh çdo ditë me një mbiemër që friksonte një perandori të tërë. Të jetosh me historinë e një kombi, me frymën e lirisë. Kjo jam unë. Pasardhëse një heroj. Rrënjësisht i lidhur me imazhin e trimërisë e urtësisë tënde. Jetoj me një mbiemër që në supe mbante shpresë e ëndër për një popull të tërë. Atë shekujt nuk e zbehën emrin tënd, sa e sa këngu kënduan që emri yt të jetoj. Pra, kush mund të thot që kujtimi për ty nuk jeton sot? Që për ty doli nuk ngrem. Gjithmonë do të thonë që emri yt ka përcej fush e det. Dhe shpata yte qao majdet në dysh. Stone Castle, histori në një shishe. I vendosur në zemër të Tiranës, pranë bllokut ambasadave, Hotel Colosseo ka hapur dyert për të ftuarit që prej muajit korrik. Me 43 dhoma luksoze, Colosseo është një vend perfekt për pushime dhe biznes. Stafi ynë miqësor është këtu për t'ju mirëpritur dhe për t'ju shërbyer me përkushtim. Hotel Colosseo. A e din atë ndjenjën kur kënaqesh me diçka natyrale? Kur e din që po bën diçka të mirë për veten? Është ajo ndjenja kur kënaqesh me supat Podravka. Të përgatitura me përbërësit më të mirë për shijen e vërtet të supës së shtëpisë. Përgatit supën, krijon ndjenjën. Podravka. Gjeje supën tënde të preferuar të Alpeve me shenjën papërforcues të shijes. Shijo momentin me brendet RC. Aty ku mishi është jo vetëm emër, po është një knjasësi e veçantë. Aty ku mishi përgatitet me vite të tëra dhe emri nuk është krijuar sot, por është krijuar 30 e sa vjet më herët, është lokali Sarajeva dhe veç po e paramendoj në asi bon steak të Sarajevës me e futën këtë grill të Big Green Egg që shishbo.
E di qysh e bojnë fantastik. E, aty, e kemi taku njërin prej shefave më të mirë që momentalisht i ka Kosova. Nuk është shqiptar, por Kosova shfrytëzon dijen e tij dhe komplet artin që ai e krijon në kuzhinën e fish dhe steak Sarajeva. Praktikisht, nuk ka përgatitur mish këtë radhë, por ka përgatitur një salmon fantastik. Shofim shefin filipinez JP në Sarajeva. Today we're gonna prepare some pan-seared salmon with green peas puree, basil, and some parsley, fresh one. It's very easy. All you have to do is just chop, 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 and put everything here. Some butter. And some lime. It's very important, this lime. It gives a good flavor. And we blend it. So, puree is almost ready. So, this is what I'm looking for, good consistency. So, puree is ready. All I need is just to warm this up. And then now we go for salmon and some juice. So we pat dry the salmon to keep the skin crispy. Hot chef here. So, yes, now we put this one here. Switch off. So now I'm gonna cook the salmon. So make sure hot is very, pan is very hot. And put this down. And salt. So here's the trick. So while I'm cooking the salmon, I'm gonna prepare the juice of the green peas. Some cream. Okay. Salt, butter, fire please. What? Shum too. Okay, so here's the trick. Make some infused. Salmon would be infused with some rosemary and garlic. So, fire please, chef. So we braise the salmon with butter, lots of butter, rosemary, maybe it's okay. So now we're gonna plate. So here's the puree.
still cooking, so it's good. I'm gonna just make the sauce. Green oil, chef. Now, the plate. Fresh one. Some lime. Nice herb. Use oil, and there you go. Pan-seared salmon with green peas puree, and the juice from puree I use to complement the taste, so has a good flavor. And enjoy. A ta ka knutu nani nai kong nai herë? Cilën? Cilën? Cilën. A ta ka knu qingji vogël? A ta knoj mune ti bashk? A-a, së po dënë me knu. Kë bon torte gjire. A ki bo torte ti a? Po. Kja din që shpo duket se congë. E vërtet që duket që ashtu pa. Bash. Ama vetë, bashk. Më pëlqen që duket se congë. Është një torte vjetër. Nona tona që e bëshin, që i thëshin... Preta fshidorën, preta fshidorën, preta fshidorën, këtë të shumë. Po, në kësa që shtu ndi qka ka mujtë në qenë. Po, kjo shumë për i përnxanë. Teper për i përnxanë. Më thonë kjo edhe për dimën bën në rast se nuk ka drumi aftushëm. Po dhe se... Po dhe se shëqeri, e pak energji, e pak... Diko shpej shpis, më në të shtim në gjak. Më ngez druve. Për ndryshe, kush kujdeset për fëmijët, ti apo Rudi? Se unë e di që të dy t'jeni të angazhuar. Po jemi, veç normal që Rudina është nana. Nana e kësaj pune. Nana e kësaj pune. Ma shumë të kujdeset gjyshja. Gjyshja, po. E po e vërtet edhe gjyshja dhe gjyshja. Gjyshja dhe gjyshja, janë. Sapo deshta me thonë që edhe ata janë shumë të angazhuar. Tash na vyni pjatë, ta qesim këtë cungën në të. Këtë cungën këta, që tash e gjejmë na një pjatë të bukur. Se cungu përfundoj. Që u ly krejt. Drejt në qeshme. Vesh ta gjej. U ly drejt në qeshme. Qeshe. Come back, pass and die.
Dieli? Çka ke vizatu zemër aty? E ku shkollir lire shumë ku shkru. E ka vizatu shokon, a? Shokon lirin e ka vizatu. Shumë bukur e pas ke vizatu. Edhe mësusën. Edhe mësusën. Dhe që forja që pe mujet të torë nuk ka qenë të mësuse a kërë, dhe që pas ka kujtusën. Ju ka kujtu e ka marë mali për mësusën. Ale të rukë po mëraj, nuk rukën. I ka muhabetet e veta, djelin, ndërsa ne jemi ullur këtu, për shkak se i kemi një 5 fotografi të pa publikuara ende dhe Rudina do t'i publikoj sot për ne dhe për ju, miqtë të nderuar. Këtu, Donati? Po, Lea, Nisa dhe unë. Djeli s'ka qenë. Djeli s'ka qenë hala. Jo, s'ka qenë hala, djeli. Ku keni qenë këtu? Tu jemi në Vuthaj, në vendlindjen e babitis, që shkojmë gjdo vjetë dhe knaqemi shumë. Kalojmë ko shumë të mirë, ajre është shumë i pastër. E kem qenë përpushem. Kjo është para një kohë e bajagi? Kjo është 4-5 vitesh? 6 vite, para 6 vitesh, po. Edhe djeli, apo thot ku jam unë këtu? Pse si jam unë këtu, a thot djeli? Speshe po mdokët. Jo se di, jo se dek. Djeli se din, pëse se. Qka të pëlqen të natyra në Vuthaj? Në Vuthaj më pëlqen gjithë shka. Edhe kur ka dhe Donati, kur nuk ka ko me shku, në gjithë mund shkaj edhe me fmi, se babi, mami... Jan atje. Jan atje, zakon e shprint e Donatit. Edhe... Mamë përqenë bëmbona. Po, edhe shkoj se ajri është shumë i pastër, natyra është e igër, është shumë shëndetshme. Edhe plus ushqimi. Ushqimi, po, ushqimi, fantazi. Shumë mirë që e keni atë pjesë që mund të shkoni. Shkojmë të fotografia tjetër. Kjo fotografi është Donati me Lean. Është filmi parë që ka gjiru Lea. A, Lea, do me thonë ti, jo që ke dëshirë, po ti ke fillu hapat e parë me i bërë. Ashtë në filmin Home Sweet Home, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, për mu, me pa këta dy bashkë të lojtë, edhe shumë emocionet mira më ka bërë. Lea, si u gjende ti zemër, si të do këty? Mirë. A e kishe letë me majtë men tekstin, a e kishe letë? Po, ma letë e këmë pasë. Se para se me fillu me gjiru skenën, e kom ledzu tekstin edhe. Mirë, a e ke pas vështir me u transformu në dikon tjetër? Pak. Pak. E si ishte përvoja me babin? Mirë, jëmë di ma e sigur me babin edhe kom pas ma letë. Kur se kisha besu që është Donati këj? Komplet tjetër ftyr, komplet... Smut ka qenë, sa ka pas dalë i burgut. Shumë bukur, faleminderit edhe për këtë fotografi, edhe për këtë informacion. E këtu? E, këtu jemi në Filadelfi, në Amerikë. Këtu jemi ne të katërt, po dhe djeli. Po djeli është në barkë. Në që është të thane me djelin. Do me dhonë para 5 vitesh. Po para 5 vitesh ka qenë. 5 vitesh. Këtu kemë pas qenë për pushime. Edhe ka qenë në muzej fmive. Edhe pa të mkroa që ma shumë unë e Donati se fmit. Ty shku. O, lësa me. E sikur edhe në Disneyland, kur po shkojnë, po thojnë, vala, piqoj fmit, 2 vjeqë, 2 vjeqë e kom fine, piqojnë Disneyland, në të vërtet, knaqësia është e prindit se fmija 2 vjeqë, ala. Ka qenë me profesionet ndryshme, edhe shumë ka qenë i veçantë muzeo, se cili fmi, mu i kemu bozjar, feks, polec, kuzhinjer, eshen ato ndimësët atë, shumë mirë ka qenë, jemi pas knaqë. E, po këto dyja, qka zgjodhen me u bo? Njësa ka qenë e vogël, si kujtohet shumë që ka ka zjetë, Lea? Furagji. Furagji. Kur unë nuk metesh. Kur unë nuk metesh. Shumë bukur, shumë kujtimi bukur. Po kjo? E kjo është në gusht vitit kaluam. Zakonisht ditë lindje në festojmë gjithë dhe atë gjithë ditën keshën punë. E këta për mos mu mërzito në që s'po muj me festu ditë lindjen, erdhën të one aty ofër punës. Po, sa bukur, shumë bukur. Edhe e kemë pas hangër një drejnë bashkë. Shumë bukur.
Donati bafsh 100. Faleminderit. Me vones, një vjet me vones. Por të gjithë që kanë ditëlindjen sot, si për shembull, urime të gjithëve, paqe të një jetë gjatë edhe fëmit. Faleminderit. Edhe inshallah kemi gjithmonë shkase për me umbledhë dhe për me festu. Me festu. Ta shohim edhe fotografin tjetër. Këto janë fotografit edhe këto kem qenë, ka qenë nata e vitit 3. Edhe kjo ka qenë atë periudën kër kem qenë New York, kem Philadelphia dhe New York qatë periudë. Edhe Donati, unë e pata shku në altë, se dishka isha shtatë zonë edhe sun isha, e këta për me më disponu ma shumë në që ishin qëto fotografi. Ta tre bashkë. Këtu keni qenë dikun mësafir? Mësafir kemi qenë të hala e Donatit, të djali halës në shpe. Na kem qenë disa herë të ajë, jo janë shumë të mirë, shumë mikpritës edhe knaqëm kër shkojmë. E kem qenë atje, na patëm ftu për vitri, e mandej patëm dalë edhe vende tjera me vizitu. Shumë bukur. Po kjo shumë interesante edhe këto. E garantan Donati se ki shqit në Instagram. Jo, kjo është për dëshmëria jo në gjeri. Qështu jena në gjithë? Shumë fotografi e lezeshë, shumë simpatike. Faleminderit shumë që e ndave me ne. A kemi fotografi tjera? Nuk kemi fotografi tjera. Deshta vetëm me përmend se ti edhe vitin e kaluam së bashku me Donatin ishe në New York. Po. Për një avancim në pasticheri, po. Ku ishe? Kam qenë në New York, kam qenë në shkollën Valrona, është shkollë franqeze dhe jo, po është shkolla më e njoftun për pasticheri. Ndërsa kuzhinieri që kam përfunduar ka qenë italian, Gianluca Fusto, një ndër pasticherët. Pasticherët më të njoftun. Edhe ka qenë një eksperiencë pa përshrushme, me thonë drejtë. Shumë sa në kom su, shumë. Shumë bukur. E Donati a erdhë kështu si përforcim, apo edhe kë... Donati ka qenë gjithmonë është për kraja. Jam edhe ajë që më shtynë për me mësu ma shumë, për me investu në biznes, për me shku në një drejtim ma të mirë. Me thonë është, do me thonë, krahë djathë dhe i majtë jemi. Në këto qaste, masi ti asë një mbëlsirë nuk e ke postu këtu, unë do të dëshiroja që ta kemi një kolash të shkurëtër. Mishë të nderuar, jemi te loja sa e njohim njëri tjetrin, edhepse jemi familje mund të mëzdim shumë gjëra për fëmijët, apo mund të mëzdim shumë gjëra për dashnin, për grun, për burin, për motrën, për nanën, kështu që sot e kemi një loj pak si më të vështirë, se i kemi tre pluma këtu, edhe kemi Donatin edhe Rudinë nanën tjetër, edhe une po filloj me pyetjet. Lea, qka ke dëshirë ti, Nisa edhe Djeli, me ju ble mami edhe babi, nana edhe baba? Qka kanë dëshirë Lea, Nisa edhe Djeli, ju me ju ble? A jemi të gatshëm? Të tretë bërë... Ja dhe Djeli, po e përfundon përgjigjen e vetë. A e kanë një dëshira të tretë, apo tri dëshira? Ti e na e thu të Djelit. Tri dëshira, se është dëshira Aleas, dëshira Aleas, dëshira Nisës edhe dëshira Djelit. A i keni shkru? Po, shoh. Nga shkru të Djelit. Një dëshirë një është. Po? Po. Një dëshirë një është.
Po, që të kështë të shkru. Na i në atë gatshëm, print. Mirë, a bën mi pa përgjigjet e juja? Do të thotë. Lea Qenin. Jo, Nisa, jo, djali, djali Qenin. Po? Duksin kush ka që? Lea. Duksin Lea, Lea? Alfa, diçka industri. Ndërsa Nisa Lodra. Po. Nisa Lodra ndryshme. E, shumë jeni të prapa mbetur, që qka po lypin fëmit. E pasarë më dhe këtë dëshiren. E vërtit. Për ndryshe, dëshiren e djelit, unë po e plotsoj me një herë, me një langë, se tha, langë, tha, po du me mble. Unë po e aqoj një dy, tri langë këtu, se i ka pëlqy langu i pari i jafës, që e zemër, djeli? Ka. Që e portë ka që kjo? Unë shumë. Që zemër? Lëngje? Qelja zemër, lëngje? Ajë, mën tëtë. Bravo, Nina. Bravo, babë. Ty tëtë që në të abri. Ikë të majë shtrejtë. Tash, fshi i djeli zemër krejtë ato? Fshi i që ashtu? Vetë ku me në gjyrus. Vetë ku me në gjyrus. A ta bojmë që shtu, a mundën ju me shkru në letër, tja japu në lejës tabelën e dytë, se djeli na e ka zaptu. Në rëtëria fjalli e së tabelën e dytë. E ju e shkruni në letër. Po, që? Për shkak se... Që Lea zemër? A i keni pyt fëmit qka dëshirojnë të bëhen kur të rriten? Do të tri përgjigje, qka dëshirojnë Lea të bëhet, Nisa edhe djeli. Djeli... I vogël, hala, dënatë i shkru. Dënatë i dënë. Po, po, i dënë. Hala, s'kemi folë prapo, unë shumë, sidomos me djelin. Po, për djelin, që e përshkruja në një. S'ka kemë qërë të namë, bo. Gjithmonë ndrojnë dëshirat, a pedim që ndrojnë. Po, ndrojnë, normal. Ta shohim. Qka i kam pas? Djeli. Kjo është dëshira jo. Vrapues. Vrapues, po. Me i përngja agjës vetë, lorikut. Po, veç jo në maraton, po në sprint. Në sprint, okej. Do me thonë, Usain Bolt i e këta me metë mrapa. Tash? Nina Ballerina. Balerin, do me thonë Nisa, balerin. Ose violiniste. Ose violiniste, mirë. Lea. Edhe Lea? Lea... Aktore. Djeli është hala i vogël, hala s'ka vendos. Se kemi... Nise, pas ka vendos. Por, te Lea ja keni qilu. Aktore. High five. Por... Te Nisa, pasticere. Nina! Do me thonë njena rolin e babës, jetra rolin e nonës, edhe këj Avengers. Ja, e vërtit, Avengers. Avengers ta të më bua. Avengers, no. Bravo. Mirë, pytja e radhës. Një që lumë bua. Sukses. Katastrofë, këtë duke. Po duke ka me full, me ta më rëzgjeri ta në shqine me full të shpia pak me full. Donat, kur i ke pregatit për herë të fundit me hangër? Unë gri, Donat, i metë. Jo, që ta shvon ka pregatit. E qka, datën, a qka? Para një jave, para një dite, para një muji, para një viti. Kur kesh në fundit, këtë do? Janar. Do me thonë para tre muajsh këm buënë. A, vajzat për ta majnë me në thuti para një muje ke bo. Nashta, ha? Ti stile zemër, para një muje. Nashta pak ma shumë, po. Qa të ndikunë? Para një muje, okej. Shkojmë me pyetjen... Me pyetjen tjetër... Sa
shoqet mira i ka Lea dhe sa shoqet mira i ka Nisa? Lea. Mos i numroni këtë mahalën. Sa është të ngushta. Vesh të ngushtat. Vesh të ngushta. Ato që vinë dhe që shkojnë. A tash mos i urdh zoti se këto e din. Okej. Okay. Sa i ka Lea? Lea i ka 3 shoqe të ngushta. Po e Nisa i ka 2 shoqe të ngushta. A ja pas keni harru nja 4 tjera. Bravo Nina, I love you Nina. Sa shoqe ke ti të ngushtë dielli? Një e ka dielli. Nja, nja. Jo. Unë kam li mësusën teme, edhe lirin. Mësusën e vetë edhe lirin e ka. Edhe lirin, po. Lirin. Edhe. Kjo pytje direkt kështu për ju. Si quhet arsimtari gjuhës Shqipe? Ileas. E kena pak problem se ja kena ndru shkollën, hala si në një tumë arsimtari të ri. Si e ka? Liri doshe! Kështu që nuk ja harroni jo, dhe këtu... këtu përfunduan pytjet dhe përgjigjet në lojën sa njohim njëri tjetrin. Mirë, po duke marrë parasysh që fëmijëve gjithmonë ndrojnë edhe numri i komës, se ku mujtë me ju pytë sa e ka numrin e komës, ndrojnë edhe dëshirat edhe ëndrat edhe të gjitha dhe madhësia e teshave fundi-fundit. Edhe iPhone-i deliri. Edhe iPhone-i deliri. Normalisht që prindët gjithmonë janë në siklet që t'i kuptojnë dëshirat e fëmijëve dhe ëndrat e fëmijëve. Mirë po, në atë që ne kur nuk jemi në siklet, është Xhaneri. Xhaneri me një këngë të bukur shqipe. Shatarjo ime, mi ke rilis. Jeta është grazi, mjaltin e vëm pedim. Besim vetë se ropte dashuris. Jeta është grazi, mjaltin e vëm pedim. Besim vetë se ropte dashuris. Asun as, as dasëm me plamon. Vëllën zaime, mi ke pashpres. Edhe pse kur, ne nuk u prekëm kur. Ne në shpirt, lidhëm kur ore ves. Edhe pse kur, ne nuk u prekëm kur. Ne në shpirt, lidhëm kur ore ves. Sa e bukur ish me vele. A di qi u munë maj ishe i strukur nën ombrella muam lakte në tisaj sa e bukur ish me vele doja bes se zdo të qaj por do të fshesha nën Por do të shesha nën ombrella Muam lakte loti saj Sa e bukur ishë
u mërë marë, por do të shesha në ombrella, mysafir do së më nësaj. Esenca është kur të gjëmës me po, edhe me punu me tri shqisa. Sot e kemi donatin vetëm me dy shqisa. Me vërtet. Me shqisën e të prekurit edhe të nuhaturit, për shkak se... Mjaftojnë. Po. Atë mjaftojnë? Po. Hajde me pjatën e parë. Pjata. Shtu është pjata? Pjata, ta shput e dorën mrena. Që që? Problem. Jo, s'ko ka shumë. Djaf. Jo. Ani që ka thonë. E malësori, djaf. Në cuk. Era, era, merë jetë. A, ve. Ve, zezirë, pra. Ve, që di mësë mi ani ve se erën. Që dë? Po, diçka. Tash po. Ve, ve. Ve. Kështë pjata e dytë? Aja qëllova, po. Hajde të pjata. Po, ja ke qëllu. Hajde. Normal. Me dytën. Krypa nuk është, asë një sretit sështë. U e pra. A dhe i raport si vjen. Në pluhën është. Paj po. Po lenë në diçka kjo. Jo. Mjela është. Po, qëfare. Qëfare? Po dhe qëfare. Qështë qëfare? Qarmili. I elbit, i grunit, i misrit, i qkafit tjetër. Po... I... Kësi i grunit sësht. Kësi i thjesht, mil i bardh, nuk është. Ja, nuk është. është mil kolomajt. Po... Mil i kolomajt. Sjem të e po vetën. Hajde të është pjatë atret. Edhe kjo me jelë këka... Opa! Po e ki krytë, më... Biftek, he. O, mish kjo? Po. Mish pule? Po, mish pule. Të bartë të pules. Të bartë të pules. Hajde, shkojmë tash. Qa tuti? Rri që tu. Kej duja qëllova. Krejt. Orez. Orez. Me të parë, në? Hajde dhe pjata e fundit. Kësa e zbo mja u qesh. Qaj i zi. Po, ose qaj rusi që shqipojmë na. Po. Mund është lirisht me i hek tash. Durt nuk i ke të... Për lyta, por... Qa kom këtu? Tash vrata për ty. Për zgjive. Tash është, tash është. Stone Castle. Do me thonë, ne kemi një shishe verë, apo zdi diqka, që ashtu të Stone Castle. Verrat e Stone Castle janë vërthet shumë. Për i Stone Castle. Po, shumë. Kvalitative që ata këqyrim qëfar dhe nebre e kanë qitë. Një vend bardh me peshk! Kur ta bën rudin një peshk ose e bën te? Po, e vërtet edhe ruda është bashkë. Rudin që edhe për ty e kom fitu. Se rudi e tonë vend në bardh. Po, shumë bukur. Dhe këtu përfundoj me dy shqisa. Donati edhe ja qëlloj të gjithave. Ndërsa, ne mi që të nderuar, Po shkojmë të shohim tani komplet ashtu bukur të rahatuar ëmbëlsirën që ka përgatitur Rudi dhe në mbetet vetëm t'i themi njëni tjetrit Lam t'u mirë Lam t'u mirë Moj... Qatë të jetë Po, qashtë Po e presim Rudin
Hajde, Rudi, hajde. Hajde, mashallah. Hajde, mashallah. Hajde. Arsh me kom të bardë, thojnë. Po, po. Ate lo, qërë se i kanë hopë librat e kemë ledzue. Ska lidhje. Kemë pije, që që të përshkaj. Ska lidhje, që që atës. Kjo është shpi me fmi. Ku po. Ka fmi, ka po. Edhe halako. Halako ma shumë. Për ndryshe, këtë dhurat, po. Djelit nuk ja dham në fillim, përshkak se hisë se dishim anathen na i sen. Djeli. Djeli. Dhuro. Wow! Hajde zemër këtu. Po qëmë një hel. Sot kushtër jemi nga tri të njët. Gjithi kushtëzojmë fmit, po thëmë nga që me të thonë një qka. A du që me thonë panderit? A ke thonë faleminderit? Panderit. Ka thonë. Panderit. Panderit. Ndërsa kjo është për ju si familje. Është durat nga emisioni jon dhe nga Gagi Print. Mësimani fotografit vetëm në për iPhone-a se hargjohet bateria kur si dihet. Maset mërmalli me e pa në vend punës kur jetë mërmalli me pa mit. Kështu që kjo është një durat prej nesh. O sa e mirë, faleminderit. Donate dhe Rudina urdhnoni. Wow, faleminderit shumë. Faleminderit. Falderi shumë. Qere, sa bukur këna dojnë? Qere, kujtem nga ka bo gjeri. Ndërsa, mi shpenderuar, njeri sa djeli po knaqet me fotografin që ka dal vetë aty, unë ju përshëndes së bashku me Donatin, Rudin, Lean, Nisën dhe djelin, me edhe një këngë të erëzës dhe shpresoj që keni kaluar bukur, të gjithve nga një mpuqë, shihemi javën që vjen. You have a way with me, stay with me.